Shteti i Kuvajtit do rrisë bashkëpunimin me Shqipërinë dhe në veçantë me qytetin e Shkodrës, ka deklaruar kështu ndër të tjera zëvendës kryeministri dhe njëkohësisht ministri i drejtësisë Rashid Alhamad gjatë vizitës së zhvilluar në qytetin e Shkodrës. Delegacionin e përbërje të cilëve ishin zyrtarët e lartë të qeverisë kuvajtiane janë takuar me kreun e bashkisë së Shkodrës Lorenz Luka. Wa taban hiya fursa wa munasaba ila tkun taawun fi jami' al majalat patjetër thotë ne kemi dëshirë shumë të madhe thotë që të kemi kontribut përbashkë thotë në të gjitha aspektet thotë mundshme të bashkëpunimit thakafia wal dinia kulturore me të bërë wazarët e laukafia teologike edhe në gjitha aspektet e tjera ekonomike edhe atë qka ka mundësi që të kontribuar në njërë përbashkët haqiqa në halët e mesgjit të htaj ila inaja o tërmim lëndohu lëhu atharka tajime gjithëm gjithë objektet kulturore këtu sidomos edhe objektet e kultit kanë nevojë thotë edhe për kontributin ton për restaurimin e tyre. Kryebashkiaku i Shkodrës, Luka, ka pritur në një takim zëvendës kryeministrin dhe njëkohësisht ministrin e drejtësisë së Kuvajtit, Rashid Alhamad, i cili shoqërohej edhe nga përfaqësues të lartë të drejtësisë kuvajtiane, si dhe nga kreu i shoqatës së miqësisë Kuvajt-Shqipëri. Luka u shprehu miqve mirëseardhjen dhe nënvizoi rëndësinë e kësaj vizite që tregon nivelin e marrëdhënieve dypalshe. Përpara vizitës në bashkinë e Shkodrës, delegacioni kuvajtian ka vizituar xhaminë e Plumbit, ambient fetar i cili mbart vlerat mëdha kulturore dhe historike për qytetin e Shkodrës. Dy ditë pas protestës së banorëve që u përmbytën në fillim të këtij viti të pakënaqur me shumën e dëmshpërblimeve dhe vlerësimin e dëmeve të shkaktuara nga përmbytjet, kryetari i Këshillit të Qarkut Gjovalin Kolombi gjatë një interviste ekskluzive për TV1 Channel ka sqaruar opinionin publik në lidhje me këtë proces. Kolombi u ka kërkuar banorëve të mos u referojnë gazetave, pasi vendimi i Këshillit Ministrave për dëmshpërblimin ka ardhur vetëm ditën e ejt. Kur vjen puna me marr lek, secili fillon e shikon ma thellë problemet. I shikon gjithmonë në lëvërtinë personale e tij dhe askush nuk ka më thënë pse ky tjetri ka marrë më pak, por kanë thënë që pse ky tjetri ka marrë më shumë. Këto para vërtet drejt për drejti janë qeverie, por këto janë para që secili prej nesh i paguan nga xhepi i vet, janë parat e taksa paguesit shqiptar ose shkodranë. Mëtej Kolombi ka shtuar se komunat dhe kryepleshtë kanë qenë orientues të këtij procesi për grupet e verifikimit. Ndërkohë është ndalur edhe tek procesi vlerësimi duke theksuar se është vepruar sipas skemës së vendimit të Këshillit Ministrave. Në secilin prej këtyre grupeve kanë qenë pjesëtar patjetër kryeplaku i fshatit dhe janë orientuar sipas kryetarëve të komunave grupet se ku më shku. Sepse është e pa mundun që një njerëz, një grup që nuk e njeh fshatin mirë dhe nuk e njeh banorët që të vendosin se ku duhet me shkuar, çfarë duhet të bëjë. Kërkush nuk i ka ndërhyrë grupeve të vlerësimit se si duhet me vepruar, si duhet me bëjë. Kolombi u ka përtirë qytetarëve që të jenë më lojal ndaj këtij problemi, pasi është e vështirë të bëhen matje shumë të sakta. Ai u ka kërkuar qytetarëve që për çdo problem të bëjnë kërkesa me shkrim, pasi është e pamundur që të gjithë të pritën në zyrë. Banorët e zonës së Livadëve që u përmbytën në fillim të këtij viti kanë organizuar një protestë paqësore ndaj vendimit të qeverisë për dëmshpërblimin e këtyre banorëve, pasi sipas tyre në listën e shpallur për të dëmshpërblyerit ka parregullsi si dhe shumë akorduar është shumë herë më e vogël sesa dëmet e shkaktuara nga përmbytjet. Ndërkësh këta banorë kanë siguruar se protestat do vijnë edhe gjatë ditëve në vijim. Protesta e dytë me kërku ujë që ashtur me thon dikujt e mendoj dikush që ne apo protestojmë me kërku ujë të pishëm, ujë që thon lagja dhe lëmush me bidona edhe kush si bjen mrapa saj zonet as për uj se jo për buk që s'ka heq lesi s'ka me emë në list heq po s'ka arë kush as me for me mua bilat ka bëdëm heq absolutisht as kur kush s'ka arë më marë me njës pak qysh se ka i kujt ne në kanë lënë heshtë e si s'ka në kërra kur kush mrapa në jetër shumica e banorëve nuk zhenë as emrat sot në lista por këtu ka shumë arsye rrugët janë prishur deformuar prej ujt përmytje si bërim si tu ishtë ma shumë qeveria nga paftësia saj për drejtuar
Largimi ujit nga tokat e përmbytura në zonën e Shkodrës është shoqëruar me vështirësi të tjera për banorët e këtyre zonave, të cilët shprehin se nuk dinë çfarë të bëjnë dhe ngatja fillojnë më parë pasi dëmshpërimi akorduar nga qeveria është shumë herë më i vogël se dëmi shkaktuar në këtë zonë nga përmbytjet e fillim vitit 2010. Shoqata migrantëve shqiptar Iliria në Rom është bërë nismetare për organizimin një mitingu në 28 mars në Tiranë me moton në mbrojtje të jetës. Kjo datë përkon me 13 vjetorin e tragjedisë së Otrantës, ku në anijen që u nis nga brigjet e Vlorës u mbën jetën 104 shqiptar. Drejtuesit e kësaj shoqate ishin dhe në Shkodër për të koordinuar punën me shoqatën 9 janari. Ne po përpiqemi tani që shoqata 9 janari e Shkodrës, shoqata e Gërdecit, viktimave të Gërdecit, shoqata e viktimave të Otrantës, të cilat ndryshon data e këtyre tragjedive, por me i fjalë origjina e tragjedive është gjithmonë e njëjta, origjina është e njëjta. Dhe që shqiptarët, ne të gjithë me i fjalë të mësohemi që të drejtat, të drejtën e jetës në rrethan nuk duhet t'ia besojmë qeverive, qoftë majt, qoftë djathtë, qoftë mesit, qoftë qoshit, qoftë anës e tjera tjera. Kosturi tha se Dedi Adriatik është thyrë gjatë këtyre 20 viteve në një varrezë për shqiptarët. Sigurisht e kalon numrin 20.000. Sigurisht e kalon numrin. Është një varrezë e vërtet Dedi Adriatik. Njeri u vdes dhe zbulohet kufo me tim mbas vitesh të tëra ose nuk zbulohet asnjëherë. Din me fjalë kanë llogari vetëm parat që bëjnë emigrantët. Ato din ti numrojnë. Jashtë dorish mirë, por është shumë më komode kur këto para, i numëron pa ditur emrin dhe mbiemrin e tij. Nuk është absolutisht shifër ekzagjeruar. 2400 absolutisht fare. 20.000 njerëz, 20.000 tok kanë humbur me fjalë jetën. 10-30 mijëra njerëz. Sipas organizatorëve, mitingu në mbrojtjen e jetës, me pjesëmarrjen e shoqatave që janë ngritur në kujtim të tragjedive që kanë ndodhur gjatë këtyre 20 viteve, ka për qëllim që të sensibilizojë strukturat shtetërore dhe klasën politike mbi detyrimet që kanë për të siguruar jetën e qytetarëve. Dalja ti me karton të kuq në ndeshjen e Smërkurës ndaj Teutës ka bërë që lojtari i Vllaznisë James Phoenix të kërkojë falje para stafit dhe skuadrës për kartonin e marrë, nga që e la atë me një futbollist tjetër më pak. Kam bërë një gabim të madh në ndeshjen me Teutën pasi u ndëshkova me karton të kuq pas një mosmarrveshje me arbitrin dhe për këtë i kërkoj ndjesë në rradhë të parë trajnerit Martini, si dhe drejtuesve të klubit Kuqe Blu, por dhe të gjithë tifozave të Vllaznisë. Tashmë ne kemi një problem pasi kemi humbur në gjysmëfinale të kupës, në ndeshjen e parë me rezultatin 1-0 në Durrës, por besoj se do ta përmbysim të rezultat në Shkodër ku do të arrijmë të fitojmë dhe të kualifikohemi për në finale. Ndërkaq, Phoenix ka deklaruar se edhe në ndeshjen e kampionatit në përballje me Tiranën, Kuqe Blu do të arrijnë të fitojnë. Unë besoj se do të fitojmë të gjitha ndeshjet, përfshirë këtu edhe ato me Tiranën, pasi besoj se kemi një grup futbollistë shumë të mirë dhe mbi të gjitha në këtë grup që jemi ekziston harmonia, sepse jemi si një familje bashkuar që mund të arrijmë vetëm rezultate pozitive në çdo ndeshje, pasi ne kemi Shtubinën që unë mendoj se është lojtari më i mirë në Super League, por dhe Balën i cili është ndërshënuesit më të mirë. Ne kemi mbrojtje të mirë, por dhe me skuqje fort, pra ne të gjithë duhet thjesht të besojmë tek suksesi fitores, pasi është plotësisht e mundshme. Ekipi Vllaznisë ka vijuar stërvitje në mjedisit e stadiumit Loro Boriçi në prag të ndeshjes me ekipin e Tiranës dhe gjendja e lojtarëve Kuqe Blu është mjaft e mirë. Dërim të thell njoftojmë vdekjen e parakoshme të djalit tonë në Greqi, Egzon Bujar Boçaj, vjeç 1, djali i Bujarit dhe Valdetes, nipi i Qamilit dhe Qamiles, Besnikut dhe Bis, Qimit,